أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Falenderojmë Allahun e madhruar, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, kjo është ligjërata e dytë në komentimin tematik të ajeteve të Kur'anit dhe kemi marrë temën e tauhidit, se si njohërisë së Allahut, njohjes së Allahut xhalla xhelaluhu, se si e trajton Kur'ani këtë temë. Gjithsesi ajetet të cilat flasin në lidhje me këtë temë. Edhe pse esenca e Kur'anit është kjo temë, që të njihet Allahu dhe të adhurohet vetëm Ai. Dhe pothuajse nuk ka ajet në Kur'an e që në formë direkte apo indirekte e prej këtë temë, sepse është thelbi i Kur'anit është njohja e Allahut xhalla xhelaluhu. Dhe në ligjëratën e kaluar kemi përmend se njohja e Allahut xhalla xhelaluhu është natyrshmëri e njerëzit dhe natyra e njerëzit apo natyrshmëria e njerëzit thret në besimin në Allahun xhalla xhelaluhu. Dhe atë natyrshmëri e posedojmë secili prej neve. Çdo njeri, Allahu xhalla xhelaluhu e ka mbjell në mbrëmsinë e tij natyrshmërinë dhe përgatitjen e tij për me njohur Zotin. Pastaj vijnë gjëra tjera të cilat e devijojnë atë natyrshmëri nga ajo për të cilën është krijuar. Pastaj kemi thënë se edhe mendja e shëndosh, edhe logjika e shëndosh është ajo e cila dërgon deri tek njohja e Allahut xhalla xhelaluhu. Përmes argumenteve që Allahu xhalla xhelaluhu i ka përmend në Kur'an, të cilat i drejtohen mendjes së njerëzit, i drejtohen logjikës së njerëzit, e që thret në njohjen dhe në adhurimin e Allahut xhalla xhelaluhu. Pra baza e misionit të pejgamberëve të Zotit ka qenë thirrja në njohjen e Allahut, në besimin në Allahun xhalla xhelaluhu, thirrja në tauhid. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu thirrjen e pejgamberëve në Kur'an
e ka përmend thirrjen e pejgamberëve që kanë thirrë në tauhid, e ka përmend në Kur'an përmes dy formave. E para, forma e përgjithshme që Allahu xhalla xjalaluhu ka thënë wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nuk kemi dërguar ndonjë pejgamber para te o Muhammed, përveç se i kemi urdhru ata që të adhurohet dhe të njifet vetëm Allahu xhalla xjalalu, apo ju kemi shpall atyre që të njifet vetëm Allahu xhalla xjalalu. Ndërsa pastaj në mënyrë të veçantë Allahu xhalla xjalalu ka fol për secilin pejgamber në Kur'an dhe për misionet e tyre dhe për fjalët e tyre që ju kanë drejtuar popullit në njohjen e Allahu xhalla xjalalu dhe në adhurimin e tij. Andaj kur themi me njoft Allahun xhalla xjalalu, kemi për qëllim derunllazën 3 pika të rëndësishme në çështjen e njohjes së Allahut. Me njoft Allahun si me veprat e tij, me njoft Allahun me veprat e tij, me njoft Allahun se vetëm ai është që meriton të adhurohet, dhe me njoft Allahun me emrat e bukur të tij dhe me cilësitë e tij të larta. Dhe këto 3 pjesë të imanit njeriu nuk ndahen, nuk coptohen, nuk pjestohen këto, apo nuk guxojmë, apo nuk ka drejt dhe nuk kemi dhe nuk është imani i plot, dhe nuk është ndoshta baza e imanit me thonë dikush unë e besoj Allahun si krijues, mirë po nuk e adhuroj ata. Ose me thonë e besoj Allahun si krijues edhe adhuroj ata, por nuk janë një emra dhe cilësitë e Allahut. Nuk janë një dhe nuk i pranoj ato. Andaj do të thotë këto 3 pjesë e përbajnë njohjen e Allahu xhalla xjalalu që besimtari duhet të i plotësoj. Allahu xhalla xjalalu nderuam vllazën në Kur'an ka përmend metoda apo ka sjell metoda të ndryshme të cilat neve na ndihmojnë në njohjen e Allahut xhalla xjalaluhu. E para prej metodave që Allahu e ka përdorur në Kur'an për njohjen e tij është njoftimin që Allahu e ka bërë për veten e tij. Njoftimin që Allahu xhalla xjalalu e ka bërë për veten e tij. Allahu e ka përshkruar më së miri veten e tij në Kur'an. Dhe përmes ajeteve Allahu xhalla xjalalu na thret, apo përmes ajeteve na njofton Allahu xhalla xjalalu me veten e tij. Allahu thot: Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kjo është me të njoftuar kush është Zoti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi takon Allahut, Zotit të botrave. Pastaj Allahu xhalla xjalalu ka thënë: Wa ilahukum ilahun wahid. Dhe Zoti juaj është Allahu xhalla xjalalu. Dhe Zoti juaj është vetëm një. Dhe vetëm atë duhet ta njihni. Kjo është edhe shumë ajete tjera përmes të cilave Allahu xhalla xjalalu na njofton për veten e tij. Kjo është metoda e parë. Ndërsa e dyta, Allahu xhalla xjalalu në Kur'an përmes pyetjeve që ja u ka bën njerëzve, ka dash Zoti me na njoftue për veten e tij neve. Përmes pyetjeve që i ka bëhe, apo të ndonjë kërkese, apo diçka tjetër, ka dasht Allahu xhalla xjalalu me na njoftue neve për veten e tij se ai është një dhe vetëm ai meriton të adhurohet, me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Allahu xhalla xjalalu thot, dhe këtë fjalë e përsërit disa herë në suratun Naml, thot: e ilahun me Allah. A ka zot tjetër me Allahun? E ilahun me Allah. Kjo është formë pyetëse. Do na parashtron neve, ti jepi përgjigje vetes. E ilahun me Allah. A ka zot tjetër përveç Allahut?
Ose a ka të adhuruar tjetër përveç Allahu xhalla xhelalu që meriton? Allahu ka përmend argumentet, krijimin e qiejve të tokës, nxjerrjen e bimëve, ka përmend ndryshimin e formave të njerëzve, do thot nacionalitete, në gjuhë ndryshme, ka përmend natën, ditën, edhe në fund të secilit ajet prej këtyneve, Allahu xhalla xhelalu ju ka drejtuar njerëzve dhe ju ka thonë: e ilahun me Allah. A me Allahun ka zot tjetër? Allahu xhalla xhelalu na pyet neve, besimtari ai i cili një Zotin i thot: jo Zot, me ty nuk ka tjetër që meriton të adhurohet përveç teje. Pastaj ajeti tjetër Allahu xhalla xhelalu na pyet neve: Kul man rabbus samawati wal ard. Thua jo Muhammed, kush është Zoti i qiejve dhe i tokës? Kush është Zoti i qiejve dhe i tokës? Kulillah, thuaj, ajo është Allahu. Kull fattakhadhtum min duni awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Thuaj, apo e merrni dikon tjetër për Zot pra? Masi po e dini se Allahu është Zoti i qiejve dhe i tokës, atëherë apo e adhuroni dikon tjetër përveç tina? Dikon i cili nuk ju sjell as dëm, e as nuk ju sjell ndonjë dobi? Pastaj Allahu xhalla xhelaluhu përmes fuqisë së tij, ose përmes kërkesës që ja parashtron njeriut, që ti jap përgjigje edhe kësaj pyetje njeriu. Allahu thot: Kul men yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufya. Thua jo Muhammed, kush është ai i cili ju shpëton juve prej fatkeqësive të tokës edhe detit? Kush është ai i cili ju shpëton juve? Dhe njerëzit kur t'jenë në këto situata, i drejtohen Allahut dhe i thojnë: la in anjaytana min hadhi lanakunanna min ash-shakirin. I thojnë Zotit kur t'i kaplojnë këto fatkeqësi, i thojnë: o Zot, ti si na pështojsh neve prej këtyre fatkeqësive të mëdha, na do të falenderojmë tyje. Allahu në të njëjtën kohë ja u kthen përgjigjen: Kulillahu yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr. Allahu është ai i cili ju shpëton juve prej fatkeqësive të tokës dhe të detit. Pastaj Allahu xhalla xhelalu, duke i përmend begatitë e tij që na i ka dhuruar neve, don me na tregue kush është Zoti. Edhe na thret në njohjen e Zotit. Kul man yarzuqukum minas samawati wal ard. Thua jo Muhammed, kush është ai i cili ju furnizon juve prej qiejve dhe prej tokës? Kulillah, thuaj, ajo është Allahu xhalla xhelaluhu. Një tjetër metodë që e ka përdorur Allahu xhalla xhelaluhu por me njoft në Zotin edhe me adhuru Allahu xhalla xhelaluhu, është edhe tregimet që Allahu i ka sjell në Kur'an, kur njerëzit apo fjalët e melaqeve, kur njerëzit i kanë marrë melaqet edhe i kanë adhurue, apo e kanë marrë Isaun a.s. edhe e kanë adhurue, e kanë bo Zot. E Allahu xhalla xhelalu i përmend fjalët e melaqeve që ato kanë thonë: ne jemi ibadun mukramun, ne jemi robët e tu o Zot. I përmend fjalët e Isaut a.s. në Kur'an që Isau a.s. i ka thonë: unë jam robi jot o Zot, ti je Zoti jam, unë jam pejgamberi joti, unë jam i dërguar i jot. E ai i cili e kundërshton një gjë të tillë, do melaqet po e kundërshtojnë, sa ato nuk janë bija të Zotit, po ashtu Isau a.s. pe kundërshton, atëherë ata që ja kanë vesh Zotit këto, ata vetë po e demantojnë. Andaj kjo është
një thirrje për neve për njohjen e Allahut xhalla xjalaluhu. Tjetra metodë që Allah e ka përdorur në Kur'an në lidhje me tauhidin, këtë temë është sjellja e shembujve në Kur'an të cilët thrasin në njohjen e Allahut xhalla xjalaluhu. Përmes shembujve Allahu na thret që ta njohim atë. Dhe shembujt janë prej metodave më të shumta që Allahu i ka përmend në Kur'an. Sepse përmes shembujve sqarohet e vërteta. Përmes shembujve, nderuar vëllezër, i ofrohet njeriu më lehtë me kuptue një gjë. Allahu thot në Kur'an: "Wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun." Ne kemi sjell në Kur'an çdo shembull. Çdo shembull kemi sjell në Kur'an që njerëzit ta kuptojnë. Që njerëzit ju afrohet edhe më shumë njohja e Allahut xhalla xjalaluhu. Allahu sjell një shembull në Kur'an dhe i sfidon ata të cilët i kanë marrë dikon tjetër për zota dhe i adhurojnë, dhe ju tregon se sa dopt janë ata zotrat e tyre. Dhe Allahu thot: "Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat bayta." Shembulli atyre të cilët kanë marrë zota përveç Allahut është sikur shembulli i marimongës. Suratul Ankebut thot sikur shembulli i marimongës, që një erë e letë e barë shtëpinë e saj, që një gjë shumë e thjesht e asgjëson dhe e dëmton shtëpinë e saj. Kështu janë, do të thotë, edhe ata që i kanë marrë zota tjerë dhe i kanë adhurue në vend të Allahut xhalla xjalaluhu. Allah pastaj sjell një shembull tjetër: "Wa daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala." Dhe Allah ka sjell një shembull të një njeriu i cili është rob, është rrogtar, do të punon, ndërsa i ka disa pronar. Dhe ka sjell një shembull të atij njeriu i cili punon, po e ka një pronar, cili e ndin veten më rahat, cili është më korrekt në punën e tij, apo cili është më i qetë në punën e tij. Aqaj që ka pronar shumë, që njëri e urdhron në një anë, tjetri në njërën anë, dhe nuk di ka t'ja maja i fare, apo qaj i cili e ka një pronar dhe vetëm njënit ka me i dhonë llogari. Sigurisht se qaj i dyti e ndin vetën ma qetë dhe ma rahat në punën e ti, në veprimtarin e ti. Edhe besimtari e nin vetën ma qetë në punët e tina, sepse vetëm Allahut i jep llogari dhe vetëm ata e njeh dhe vetëm ata e adhuron. E jo sikur për shembull banorët e Mekës në kohën e idhujtarisë, kur kanë dashur me marrë një udhtim, do të kanë shkuë edhe e kanë pyet Zotin e vet, edhe i kanë bërë disa trika, dhe do të thotë nëse ka shku për shembull në anën e djathtë, do në ka thonë ky udhtim qenë ka i mirë. Nëse në anën e majtë, ky udhtim qenë ka jo i mirë. Nëse nuk i ka pëlqyer, ka shku te një zot tjetër, edhe e ka provu edhe taj, helbeta mos po dele kundërta, dhe kështu me radhë. E besimtari e ndin vetën qetë se e ka një pronar. Ajo është Allahu xhalla xhelal. Përmes këtij shembulli, Allahu na thret në njohjen e tij. Pastaj Allahu ka thonë: "Wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih, walladhi khabutha la yakhruju illa nakida." Ka thonë vendi i mirë e çet bimën e mirë. Non toka e mirë e bën bimën e mirë. Imani e bën njeriu e mirë. Ndërsa mosbesimi e bën njeriu e keq. Mosbesimi e bën njeriu e keq. Përmes kësaj Allahu xhalla xhelal na thret në
në njohjen e tij përmes këtij shembulli. Tjetra metodë që Allahu e ka përdorur në Kur'an për me njoftë Allahun dhe me besu atë dhe me adhuru atë, e dialogut, metoda e debatit. Dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu tauhidin në Kur'an përmes kësaj metode e paraqet mes dy personave në formë debati dhe në formë dialogu, apo mes disa personave, apo mes dy grupeve, apo mes disa grupeve. Dhe Allahu e ka përmend shembullin sepse është I gjatë shembull, mirë po, mund ta lexoni në surën Maryam. Allahu e ka përmend shembullin e Ibrahimit a.s., debatin dhe dialogun që e ka bërë Ibrahimi a.s. me babën e vet. Kur e ka thirrë në besim, I ka thonë: "O baba jam, besoj Allahun, hiç prej atyre zotave që të nuk sjellin as dëm as dobi. Besoj Allahun xhelle xhela, mos e ngë shejtanin." I do të është ai debati apo dialogu që Ibrahimi a.s. e ka bërë me babën e vet. Ibrahimi a.s. besimtar, ndërsa baba I tij idhujtar. Allahu xhelle xhela përmes kësaj na thret në njohjen e Allahu xhelle xhelalu. Ose Allahu e ka shtjellë në shembull tjetër në suratul Kahf, dy personave besimtar dhe njëri jo besimtar, të cilët kanë diskutuar, kanë debatuar rreth kopshteve të tyre apo rreth një kopshti. Edhe kur e ka pa pa besimtari kopshtin e tij të mirë, ka thonë: "Ky nuk ka më shkatru kurr. Dhe unë nuk kam mi mëz, apo nuk shpresoj unë që kam me dal para Zotit, nuk besoj që kam me dal para Zotit." E ky robi I mirë, besimtari I mirë ju ka kthye: "E kafarte billadhi khalaqaka min turab." Apo e mohon Allahun I cili të ka kriju ty prej dhejot. Dhe kështu me radhë. Do të Allahu xhelle xhelalu ka sjell metodën e debatit, dialogut në Kur'an për me njoft Allahun xhelle xhelalu. Tjetra formë është forma apo metoda e tregimeve. Dhe kjo gjithashtu ndërmëllazën zon një vend të madh në Kur'an, çështja e tregimeve, sepse mas shumti që I thjeshtësohet njeriut një gjë është, dhe mas rahati që e nin vetën njeriu, dhe mas qefi është kur ndëgjon ndonjë tregim. Dhe shumë njerëzit janë kureshtar me ditë kur e ndëgjojnë ndonjë rrëfim apo ndonjë tregim. Allahu xhelle xhelalu kur ka fol për veten e tij në Kur'an, se Allahu është një dhe vetëm ai meriton të adhurohet, edhe përmes metodës së tregimeve. Për shembull ka treguar në Kur'an rrëfimet e pejgamberëve të Zotit me popujt e tyre. Mirë po, ja ka kushtuar një tregim që është shumë I ëmbël, është shumë I dobishëm për neve në suratul Buruj. Tregimi I ashabul ukhdud, I hendekut, që ai mbreti zullumçar dhe mbreti dhe djaloshi. Ai mbreti zullumçar komplet besimtar I ka hull në hendek. Dhe Allahu ka treguar ku kanë shku ata dhe ku kanë mbet besimtarët. Ata kanë shku në xhehenem, ndërsa besimtarët kanë fituar xhenetet e Allahut xhelle xhelalu. Dhe ky gjithashtu është tregim I gjatë që nuk na premton neve koha. Mirë po Allahu xhelle xhelalu përmes këtij tregimi don me na thret neve në njohjen e tij. Gjithashtu Allahu xhelle xhelalu ka përdor argumente në Kur'an për njohjen e tij. Argumenti më I madh është argumenti I brendshëm I njeriut, që e kemi shpjeguar në javën e kaluar, natyrshmëria e njeriut. Ky është argumenti më I madh për me njoft Allahun xhelle xhelalu. Dhe Allahu në lidhje me këtë ka thënë: "Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi as-sudur." Ka thonë njerëzve nuk ju verbrohen syt për mos me njoft Zotin. Ata sy kanë, po kush ju verbrohet atyre? Ju verbrohet mbrendësia atyre, ju çorrohet natyrshmëria atyre, ju çorrohet zemra atyre dhe nuk e njohin Allahun xhelle xhelalu. Do thot kur prishet ajo mbrendësia e njeriut, që atëherë do thot ndikon mos me njoft Allahun xhelle xhelalu. Sa ka njerëz që janë çorr, nuk të shohin, ndërsa e besojnë dhe e njohin Allahun. Sa ka njerëz që janë me sy dhe I shohin argumentet e Zotit dhe nuk e besojnë dhe nuk e njohin Allahun xhelle xhelalu. Pse? Po e ka prish, do thot e ka çorruar, e ka verbuar zemrën e vet, shpirtin e vet.
Kjo është e para, ndërsa i dyti argument është argumenti në kosmos, argumenti në gjësi, që Allahu thret në meditim në këto argumente për me njoftë Allahun xhelle xhelalu. Dhe ky argument është argumenti apo mënyra e dytë për me njoftë Allahun. Mënyra e parë është për me njoftë Allahun natyrshmëria e njeriut xhelle xhelalu, e njeriut për me njoftë Allahun xhelle xhelalu. Allahu i ka kriju njeriu shqisat e dëgjimit, shqisat e shiqimit, mendjen ja ka dhënë vetëm për me njoftë Allahun xhelle xhelalu. Përmes argumenteve Allahu ka thënë wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan. Dhe Allahu e ka bën natën edhe ditën që e zaventson njëna tjetrën. A ka ndodhur ndonjëherë në kozmos mu përzi nata me ditën? Don kush është ai i cili do thotë nuk lën vakum mes natës edhe ditës? Shkon nata vjen dita. Shkon dita vjen nata. Nuk lën vakum, nuk ka ndonjë zbrastir në këtë. E kjo është argument i madh. Do në gjësi për me njoftë Allahun xhelle xhelalu. Pastaj Allahu thot, nëse Allahu ja u bën këtë gjësi gjithmonë ditë, a ka dikush që e bën natën? Jo. Nëse dikush ja u bën këtë natë, a ka dikush që ja u sjell ditën? Jo. Ajo është vetëm Allahu xhelle xhelalu. Që janë argumentet mëdha në gjësi për ata të cilët din me meditue. Pastaj Allahu xhelle xhelalu tregon në këtë gjësi për qiejt edhe tokën. Edhe i drejtohet njerëzit, thotë o njeri, pse ti po me hon Zotin e nuk pe njeh Zotin, kur je një krijesë shumë e vogël në krahasim me krijesa tjera. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Ka thonë Allahu që krijimi i qiejve dhe i tokës është më i madh se sa krijimi i njeriut. Se sa natë të cilët ndoshta pe qiellit 7 nuk shihmi hiç as si krijesë. Ose me mira kilometra ti me hyp në hapësirë. Nuk e sheh njeriu fare, krijesë e vogël në krahasim me qiejt dhe tokën. Allahu i thotë o njerëz, krijimi i qiejve dhe i tokës është më i madh se krijimi jot. E pse ti po bëhesh arrogant? Pse nuk pe njeh Allahun xhelle xhelalu? Ose Allahu thot antum ashaddu khalqan min sama. A ju jeni krijesë më e vështirë, në kuptimin më e vështirë në krijimtari apo qielli? Kjo krijesë gjigante e Allahut xhelle xhelalu. Pastaj Allah thot ja ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju njerëz, adhuroni Zotin e juve që ju ka kriju juve, edhe i ka kriju ata që kanë qenë para jush. Dhe pastaj Allah thot e ka bë qiellin, do thot e ka ngrit qiellin, e ka bë tokën traft, e ka zbrit, do thot shiun prej qiellit, prej tokës ka nxjerr fryte. E në fund të këtyre argumente thot fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Mos i bëni shok Allahut në adhurim, duke qenë vetëdijshëm me këtë. Pse? Po gjithto argumente që Zoti i ka sjell në këtë gjësi për me njoftë Allahun xhelle xhelaluhu. Po ashtu Allahu thot bile njerëzit ndërumllazën që to krijesat mëdhaja që janë gjigantet Zotit, njerëzit kur e kanë pa madhështinë e tyre janë çudit, edhe nga dëshira e madhe apo nga habia e madhe ndaj këtyre krijesave kanë filluar dhe mi adhuru këto krijesa. E Allahu ka thonë wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Dhe prej argumenteve të Zotit është nata dhe dita, është dielli dhe hana. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Mos i bëni sejdë diellit e as hanës. Ka njerëz të cilët i bin sejdë diellit. Ka njerëz të cilët i bin sejdë hanës. I adhurojnë pse janë krijesa më të mëdha. Don kurreshtja e njeriut, interesimi i tij, atëherë nëse këto krijesa që kanë kaq gjigante, e çka ta merr mendja aty për krijuesin ton, për krijuesin e këtyre krijesave? Pse
Pse nuk ka shku mendja njeriut edhe pak ma të lejnë me thonë, kush i krijoi këto krijesa ka gjigante? Krijuesin e këtyre krijesave, e Allah thë wasjudu lillahi ladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Adhuroni Zotin i cili i krijoi natën e ditën, diellin edhe hanën, nëse jeni nga ata, ose bini sejdë Zotit i cili i krijoi diellin edhe hanën, natën edhe ditën, nëse jeni nga ata që e adhuroni Allahun xhalla xhelaluhu. Pastaj Allahu xhalla xhelaluhu sjell argumente në kosmos për njojën e tij, yjet, planetet e ndryshme. Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Ne e kemi zbukuruar qiellin e kësaj dunjaje. Qiellin e kësaj dunjaje e kemi zbukuruar me yje. Thonë shkencëtarët, ylli më i vogël që është, është më i madh se dielli. Do si planet, ylli më i vogël që është në kosmos gjithësi, është më i madh se dielli. Mirë po, ajo është larg shumë e na duket neve shumë i vogël. Ndërsa dielli është më afër, por ata na duket më i madh. Ndërsa dielli nuk është prej planeteve më të mëdha që Allahu xhalla xhelalu i ka krijuar. E përmes tyre Allahu na thret që ta njohim me Zotin. Na thret në tauhid, në njëshmërinë e Allahut xhalla xhelalu. Allahu i sfidoi me këto krijesa, gjithashtu i sfidoi ata që e mohojnë Allahun xhalla xhelalu, që nuk ka kush që i lëviz këto krijesa, po mos t'i lëviz ato Allahu xhalla xhelalu. Edhe e dini tregimin e Ibrahimit a.s. me atë mbretin, kur e ka bua debatin, edhe mbreti i ka thonë, çka adhuron ti? Ka thonë Ibrahimit, ka thonë, unë adhuroj Zotin i cili yuhyi wa yumit, Zotin i cili ngjall dhe vdes, i ngjall dhe i vdes njerëzit. Ka thonë, po edhe unë i ngjall edhe i bëj me vdek. Pastaj tregimi do çysh ka marrë dy persona, njërin e ka liruar, tjetrën e ka mbyt, ka thonë ç'a dhon? Ibrahim a.s. ju ka kthy, pastaj ka thonë, çato krijesa që Zoti i ka kriju, e çato a mundesh me u lëviz venin? Qala nuhyi wa umid, qala Ibrahim fa inna Allah yati bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Ka thonë çaj Zoti jam që unë adhuroj, diellin e sjell prej lindje me lind atje, ndërsa me perëndue në anën tjetër. Ka thonë rraja venin të nëse je Zot. Do s'ki mundësi me lëviz të krijesat mëdha gjigante. E përmes tyre na thret Allahu xhalla xhelalu në njohjen e tij. Po ashtu na thret Allahu xhalla xhelalu në njohjen e tij përmes argumenteve në gjithësi, dhe na sjell argument erën, e cila i të bën ret, e cila pastaj do thot ato re e sjellin shiun, e lëshojnë shiun, e qatë shi që e lëshojnë ret. Kush është ai i cili po e man shiun me ra nga pak? Kush është ai i cili po e man shiun me ra nga pak? Me tonelata, edhe me ra me mas të caktume. Edhe kush është ai i cili shiun nuk e bën të njelb me ra prej naltit, po të ëmbël. Se më konin njelb nuk ishte me qeni dobishëm për kur gjo. Nuk ishte me qeni dobishëm për bim. As për neve, as për kafsh, as për askën. Po Allahu xhelle xhelalu e ka bë tëmbël. Ndërsa çaj avull del pej detit edhe ngritet nalt, edhe krijon rat nalt, e pastaj Allahu xhelle xhelalu prej detit njelbt, i qet avullin nalt, e kthen në tëmbël, edhe i bashkon rat përmes erave të ndryshme, edhe e zbret shiun, edhe e zbret me mas të caktume. Allahu xhelle xhelalu thot në Kur'an, wa anzalna minas samai ma'an biqadar, dhe kemi e zbrit prej qiellit ujin me mas, me sasi të caktume. Pastaj Allahu xhelle xhelalu i sfidon ata të cilët nuk e njohin Zotin. Kul afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, thua jo Muhammed, apo e sheni ujin të cilin e pini, e antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun, a ju po e zbritni prej ravesh ujin, apo na po e zbresim ato? Me pas dasht na e kishmi bot ngurt,
Edhe asnjë pikë ujë s'ke zbrit. Po Allahu xhalla xhelalu është ai I cili a nuk janë këto argumente për me njoft Allahu xhalla xhelalu. Këto janë disa prej argumenteve që na sjell Allahu xhalla xhelalu në Kur'an në temën njohshmëria e Allahu xhalla xhelalu. Po them edhe një herë, çdo ajet në Kur'an flet për këtë temë. Në tërthorazi apo në formë direkte, mirë po ne I morëm vetëm disa duke I klasifikue në format, metodat që Allahu I ka përdor në Kur'an dhe argumentet cilat I ka sjell Allahu xhalla xhelalu për me njoft Allahun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.